e pra jemi rikthyer zonja dhe zotrim me safirtën dhe ruar në një pikë të veçantë humore. Me që është festa vitit të ri, Sofinë e kanë shuar nga spitale. Po si po ja kalon ajo në shtëpi me antarët e familjes, e ndjekim pikën në vazhdim Tukulukat! Oh, bravo bre për familjen tam. Bravo bre. No, në erdhe vëlla. Erdhe. Pa fa nga që të se. Nuk kam prishë edhe duar të rëkitjet. Që si ti e smut, alë që plokat nuk të bojnë. Ja, po, vëlla, i nonë, për me të kam prishë duar të rëkitjet, si ki po të duar të rëkitjet e vjarta, të furta, tak, tak. Së të bojnë, mo. A janë eshtë jo ka mu hongar, pa. A dinë marë se sonë të kemë fe, sonë të kemë dygëzë një ma. Ku bre o, ki kem dy gëzima, është një denë gëzime kena, tjerës kem. Jo, bre, s'pa thama është për denë gëzime, për i kem dy gëzima në familje tonë. A, po, një gëzim pëti që në vitiri, po tjetë në gëzim pëti që marok. O, qërana, a marë shonë grunë për spitalit në frit vitin e ri bashkë? Kam bo nomin. Ha! Gjolli em, ku për dë gëzim matë masë me prit notën e vitirin me grunë, teme me familjen temë. Familja em, son ta happy. Qëre, shtrengani dham të sonë të hani, pini, knashtu, mos leni sanë për njësë, këzuar, gjoja. Zimë vishë për ty, hajde këzuar, gjoja. Hajde, hajde, hajde. Hani. I sotit, kaka, që këse i mirë. Hani, bre, hani, hani. Pa për të hongë i me. Të hongë i me. Hani, a kakan të mira shto, bre? U, njongë. Shali, janë të mira shto? Hani, bre, hani, si kur që shënë juve të hongër, si ma hongër, ha, ha, ha. Sa me bo mjekit ta ka ndalu, ta sa me bo ajnon, aj mjekit. Ispo ta ma hajë se ti hanon është njët një vote. E mare mjek, e mare mjek që ma nole kitë gojë zotit e vroft. Që ma nole gojë zotit pa të vromë ose loft. E nune, a hup nona këtë ma nole kërë përkujem me vjeti ki nune. Oj ljup, oj ljup, pa më tha mjek o sali, unë gojë zguzën sën, zguzën sën. Zgëzën sanë është një gujë. Ska bo me nemë, se qështu të nemë, s'po nga kërësosin petortet ma sani. Problem? Hani, bre, hani, hani. Po, po, valoj, ka mërë. Shuj, shuj vesh pak. Shuj, dhe se ti kësh pëthir? Qu se pëthir ti kësh? Qu se pëthir ti kësh? Jarra? Qu bre se pëthir ti kësh, që është? Dino, dik. Qu t'ja gja mësele në oge vetën? Gja sali e ha, qështë? Qu mësele oge vetën, qu? Qu bre mësele oge vetën, qu? Qu t'ja mësele djollin vetë? Qu bre mësele djollin vetë? Qu? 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 Aji, ha, le e poshë një zëtë, dirë jashtë, në vishë me, vishë me, vishë me, vishë me pritë. Aji, aji, kora. A pe këthem timin, anë, vishë me pritë vitin e ri jashtë, u mërdhenëm të një jashtë. Qa kënë gujnë? A zëmë të. Hej, ti që ta veshë i ke poshë të mirë, për doke që ta veshë ti pas ka smusë, mësu, aji, hamomi, daktori, kur gjonsë, kërkërsesh. Aji, në, që të merë bredi qka në ashtë as botë kur gjë. Së në rriskën të sionë e shqenim të të kata të. Pa, po më duke të pofalitin për pako? Po normal se pofalitin se pja pohojmë na për rrasë. A, po, po. Edhe ti ke hongër? Pja këni së tërpja me hongër, a pofalitin. A, ha. Pa me hongër? A, djole am, ha. E me shalea të të tëtë. Me sa e shku mi blemë së katë për vitri. Mi në që në shtatë të kosët. Ha? Nja për bët vetëm. Njeri, sa ish... Hanu të em, ha? Ha, djolli em. Ha, ha! Hani! Hani! Edhe njeri... Hani, bra, hani, hani! Nërmaj! Hani të nështë për mujë, hani! Njeri, sa ish... Shnësh për dufke me hongër se ku po smuj ke kish punë... Ja, për di hova, pa, qashtu. Ja. Në unë amarej, bëdë për mdhimit, valoj. Shuj? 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 Qupe të djolli em se për tirti kësht tali? Bëj në kështë tali A li të në sanoga? Ja, shanë. Qubre, qu se nita. O, që, që? Quj? Qu? Qubre, djolja? Qubre, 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 qashtë? Jo, ka po, qubre, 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 po dolin ata, dëpse me dolin dhe nuk i dihet, ma mirë tre veta, si dihet në notën e sondit. Tja që jo, shola, shola, pënginu, në kursa nuk shtin aso dë gëj. Ta unë këtë reshi
Goja jam e lesh pas. Ja, s'jem kërqyshe. Dil hamamin, dil. Kërkosh, falsan, kërkosh. Për pojnë në vesh, të kanë bon. A nuk e mirë, vallahi. O, ku me të mëre? Kipi, hajna. A nuk e mirë, vallahi. Që dinon? A, të mirë. Po, ku me ko mirë, në ty rosh, njëk. Pa, ti ka ndalu vjetje. A, ti ka ndalu, po janë një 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 Po pi. Po për shani marr gruaja jam mos mos ka vitri, as për ty, as për ty, as për kërkon. Nani kamerat, nani drita të gjej. Hetë të shpia, hetë. Ka vitri. Hetë për e. Shut up.